Yo, what's up? It's your boy Bad Boys for Life. Këto janë përgjigjet e mia për Gjestinën. Për Gjestin, ja kam dëgju disa këngë ti. Edhe kam pas mendim shumë të mirë, një djalë çapkën, i levishëm, djalë i cool. Ka pëlqyer gjithmonë në tipi ti, levishëm. Tani big e shoh ekstrem shumë fort. Shpresoj të ketë durim, edhe qëndrimi im nuk ka ndryshuar për të. Marr parasysh a nuk fiton. Unë kur të përkrahej diko prej fillimit jam me to. Përsa i përket artistave me emën, ka pas shumë artista me emën që e kanë përkrahur Gjestin, edhe shumë tjerë jo. Është mendimi i tyre, kështu që unë ju uroj fat Gjestinës, edhe inshallah dhe me fitore. Përshëndetje shpat, besoj që jeni mirë dhe falis që jam Kosovë, jam Xhamali, jam me Enim Ibrahimin të bëni super projekt bashkë. Ju përshëndesim krejtëve. Okej, sa i përket temës të Gjestit, unë Gjestin e njoh për shumë vite. Me Gjestin kena punu bashkë, punojna bashkë, e njoh dhe privatësisht. Biles edhe futboll ka lu bashkë, edhe kemi shumë, si me thonë, kujtime. Është një super djalë, ka një super energji. Pyetja jote e para a është Gjesti, çish është në jetën e përditshme edhe çështu. Gjesti është po i njëjti. Domethënë, kupton në një dy intervista tjera, nuk dallon kush është Gjesti prej asaj përditshmërisë, edhe prej që është në Big Brother. Përveç dallimi është ndoshta që bullizimi që bëhet mbrana në Big Brother nuk është i drejtë, banorët besoj kur dalin jashtë e kuptojnë që gabimet që i kanë bu, edhe ata nështë janë presion, po e kuptoj që ata vëmendja e Gjestit është shumë e madhe. Unë, sa i përket pjesës tjetër që më tha këngëtarë cilët i kanë lutë për bashkëpunime, më herët se kanë njoft ose thjesht e kanë s'kan dashur mu taku me to ose thjesht injoru. Po është e vërtet, ne dim shumë shpesh të jemi paragjykues edhe ne dim shumë shpesh kur dikush nuk është i madh në skenë për momentin e dim të bëjmë dallime, po këtu ka të bëjmë me interes. Tash interesi është shumë i madh rreth Gjestit edhe sigurisht që dihet që Gjesti ka dalë një super figur, një super artist, një super njeri, edhe Gjesti është po i njëjti. Unë sa i përket meje, bashkëpunime, ju e dini shumë mirë, edhe njerëz ndoshta e dini jashtë që unë gjithmonë kom bashkëpunu, punoj edhe vazhdoj me punu me këngëtarë të ri, të cilët kanë shumë potencë edhe për mua kënaqësi. Është energji e re, është shumë bukur për mu edhe është një emocion i veçantë. A të bëj duet me Gjestin. Është pyetje pak, si me thonë, pak pa lidhje, sepse Gjestin e kom haver edhe a s'ka të bëj me momentin e tij në media ose në Big Brother. Thjesht ne jemi dosta për shumë viteve, kemi shoqënit përbashkët. Dhe po që nëse ishte një projekt që na përshtaten neve dëve, pse jo? Po nuk ka që ne kisha bo projekt me Gjestin veç që është in, ose një më konë vit një kalum in edhe a i su konë in. Big Brother, s'ka të bëj me atë punë hiç kurço. Ka të bëj me çështjen që na jemi shoqëni edhe nëse është një projekt i duhur, është i kuptueshëm edhe thjesht i arritshëm për publikun. Çfarë do të thonë? Thjesht që do më përfundu që Gjestin e përshëndes juve edhe besoj që jeni mirë. Kur dalim jashtë takohemi me Gjestin, na shihemi edhe gjitha të mirat me shumë kënaqësi, dashuri, unë si këtë shqiptarët kudo që janë nëpër diasporë, në Kosovë, në Shqipëri, kudo që janë e përshëndesëm dhe ju urojmë suksese. Edhe gjithë banorëve në Big Brother, edhe në Shqipëri dhe në Kosovë.